Mësimi tonë nga dhjata e re, jemi tek letra e dytë e apostullit Paul drejtuar Timoteut. Letra e dytë e apostullit Paul drejtuar Timoteut, Timoteu 2 pra, kapitulli i parë dhe paragrafi 3. E falenderoj Perëndin, të cilit i shërbej sikurse edhe të paret e mi me ndërgjegjet e pastër, se pa pushim të kujtoj në lutjet e mia ditë e natë. Dhe kur kujtoj lotët e tu, kam shumë mall të shoh që të mbushem me gëzim. Sepse kujtoj besimin e sinqert që është në ty, i cili më parë ishte te gjyshja jote Loide dhe te nëna jote Eunike, dhe jam i bindur se është edhe te ti. Për këtë arsye po të kujtoj ta zgjosh dhuntinë e Perëndisë që është në ty me anë të vënies së duarve të mia. Sepse Perëndia nuk na ka dhënë frymë frike, por force, dashurie dhe urtësie. Mos ki turp pra të dëshmosh Zotin ton, as mua të burgosurin e ti, por hiq keq bashkë me mua për ungjillin sipas fuqisë së Perëndisë, që na shpëtoi dhe na thirri me një thirrje të shenjtë, jo si pas veprave tona, por si pas qëllimit të ti dhe si pas hirit që na u dha në Krishtin Jezus për para fillimit të kohëve. Dhe tani u shfaq me anë të dukjes së shpëtimtarit ton Jezu Krisht, që e prishi vdekjen dhe nxori në dritë jetën dhe pa vdeksin me anë të ungjillit, për të cilin unë u caktova predikues, apostull dhe mësues i jo hebrejvet. Për këtë arsye unë pëvuaj edhe nga këto gjëra, po nuk kam turp sepse e di kujt i kam besuar dhe jam i bindur se ai është i Zoti, ta ruaj visarin tim deri në atë ditë. Ruaje modelin e fjalëve të shëndosha që dëgjove prej meje me besim dhe dashuri që janë në Krishtin Jezus. Ruaje visarin e mirë me anë të frymës së shenjtë që rri te ti. Amen. Pali, apostull i Jezu Krishtit, në burg, pak orë ose pak ditë, për para se të largohet nga kjo jetë, për të vajtur tek Zoti jon Jezu Krisht, për të cilin do të dëshmoje vetë dhe thotë se qoftë të gjallë, qoftë i vdekur, të Zotit jemi, sepse për mua, thot apostulli Paul, që të jetoj për mua është Krishti, dhe që të vdes për mua është fitim. Ja pra mendoni se sa bukur e përshkruan për vdekjen, e? Nuk ka frikë për vdekjen, sepse e din se vdekja është e mposhtër nga Jezu Krishti, dhe ai ka jetë dhe atë jetë në bollek këtu në tokë dhe në fund jetën e përjetshme. Dhe gjithashtu dëshmon ai vetë duke thënë se nëse jetoj në mish, kjo është mirë për ju. Çfarë të zgjedhi, nuk e di, sepse jam në mes të dyja vetë. Kam dëshirën që të iku dhe të jem me Krishtin, sepse është shumë më mirë që të jem me Krishtin. Nuk ka asnjë dyshim këtë, nëse do të jetë me Krishtin apo jo. Dhe nuk ka asnjë dyshim nëse do të jetë më mirë apo më keq, por thot është shumë më mirë te Krishti. Por të qëndrojnë në mish, thot është më e nevojshme dhe për dobinë tuaj. Kështu pra gjendet në një udhë kry që do të thonim apostulli Paul, se nuk din se si të lutet dhe se çfarë të kërkoj. Të kërkoj që të vi Zotit ta marrë, apo të kërkoj që Zotit ta lej akoma në këtë jetë për të vepruar në mes të vëllezërve dhe motrave të ti për lavdinë e Perëndisë. Por gjithçka është e programatizuar dhe e përcaktuar nga Perëndia, dhe që tani ka arritur fundi i jetës të tij e burgosën dhe e din shumë mirë tani se për pas pak ditësh do ta lindte trupin e tij këtu në tokë dhe shpirti i tij do të shkojë të takojë atë të cilin e deshi, atë të cilit i shërbej, atë që atëherë që e vizitoi Krishti deri në fund të jetës së tij. Nuk ka mërzi, por gëzohet. I vjen keq se do të ndahet nga vëllezrit e tij, por gëzohet se do të shoh tani Krishtin fytyrë për fytyrë dhe jo nëpërmjet besimit, por do ta shoh fytyrë për fytyrë. Por pavarësisht se janë pak oret e tija,
Ajo që ekziston në zemrën e tij është së pari dashuria për vëllezërit e tij dhe veçanërisht për Timoteun, për birin e tij të dashur, siç se edhe thot, bir besimit. Dhe gjithashtu është edhe e dyta dhe më e rëndësishmja, që është jashtë dashurisë së Palit ndaj Timoteut, është dashuria e Palit ndaj Zotit të tij, ku do ta përdor për herë të fundit për të shkruajtur shkrim, për të shkruajtur fjalën e Perëndis, për të shkruajtur nëpërmjet frymës të shenjtë dhe për të përshkruajtur dhe për të mësuar Jezu Krishti me fjalët e apostullit Paul edhe Timoteun atëherë edhe ne sot. I njëjti shkrues Jezu Krishti, sepse ai që shkruan Ungjillin është vetë Jezu Krishti nëpërmjet frymës të shenjtë që e ka shkruajtur. Kështu pra, apostulli Paul e falenderon Perëndin, të cilit i shërben në panjohuri fillimisht nga të paret e tij nëpërmjet popullit të Izraelit të dhjatës të vjetër, ku ishte i vetmi popull i cili kishte nga zbulesa librin e Perëndis, do të njoh të plotfuqishmin Perëndi, sepse Perëndia nuk zbulohet, por Perëndia na zbulohet ai neve, nuk e zbulojmë ne dot atë. Kështu pra, nëpërmjet zbulesës, diturisë të plotfuqishmit Perëndi, apostulli Paul dëshmon dhe thot se së pari e falenderoj Perëndin, të cilit i shërbej sikur se dhe të paret e mi për me ndërgjegjet të pastër. Dhe shumë rëndësishme, vëllezër dhe motra, të adhurojmë Perëndin me ndërgjegjet të pastër. Ç'është ndërgjegja? Ndërgjegja është zëri i Perëndis brenda nesh, është plotësisht në njeriun e brendshëm, por kjo ndërgjegje mund të infektohet me veprat e errësirit, me mëkatet, me paudhësit. Dhe nuk pastrohet ndërgjegja njeriut vetëm me gjakun e Jezu Krishtit. Vetëm me gjakun e Jezu Krishtit. Vetëm gjaku i Jezu Krishtit pastron ndërgjegjen tonë, sepse gjaku i Jezu Krishtit na çliron nga të gjitha mëkatet tona, të paudhësit, sepse gjaku i Jezu Krishtit na pastron nga çdo mëkat. Dhe përpara se të pagzoheshim në ujë, përsëri gjaku i Jezu Krishtit sjell faljen e mëkateve tona, nëpërmjet pagzimit vjen heqja e mëkateve. Pra, largohen mëkatet, sikur se zhvishemi nga trupi i mëkateve të mishit. Atëherë, pra, apostulli Paul përpara Krishtit e adhëronte Perëndin, letë që ishte përndjekës dhe blasfemues i Perëndis, por i bente në padituri, ndërgjegjen e kishte të pastër. Tani, shumë më tepër, sikur se ndërgjegja e ti është pastruar tani me gjakun e Jezu Krishtit, në mënyrë që ndërgjegja e tij tani më të mos e kontrolloj për asgjë, por pavarësisht nga të gjitha këto, e din se ai që do të gjykoj është Jezu Krishti, Zoti i tij. Në lutjet e tij pa pushim e kujton Timoteun dhe mundësisht e falenderon Perëndin për të, sikurse i kujtohen dhe gëzohet për herë të fundit kur u takua me Timoteun, sikur se në base atëherë ishte kur e arrestuan mundësisht apostullin Paul dhe që e ndan nga Timoteu dhe u nda duke ditur edhe apostulli Paul edhe Timoteu se s'kan për të parë më kurrë në këtë jetë. Dhe Timoteu qante në momentin që u nda me apostullin Paul. Nuk zihet me te sepse qau, nuk i thot përse qan, as nuk i thot gëzohu, por në të kundërtën e falenderon Perëndin, ku i kujtohen ajo ndarja kur Timoteu qante. Për këtë arsye, vëllezër dhe motra të dashur, lotët nuk është diçka që e shqetësojnë Perëndin. Në të kundërtën, lotët janë diçka që e bëjnë Perëndin të gëzohet, sepse është vërtetim i dashurisë lotët, dhe nuk është ajo që thojnë njerëzit se burrat nuk qajnë. Të krishterët qajnë gjithmonë. Qajnë. Fillimisht me lot pendeset, pastaj me lot falenderimi tek Perëndia, me lot gëzimi në fund, por e me lot mërzijet kur është për tu momenti për tu ndarë me dikënd.
mundësisht kur e vran Timoteun, u bë një zi e madhe në kish. Jo thjesht qanin, por mbajtën zi për Timoteun. Dhe falenderojmë Perëndin, sepse lotët, vëllezër dhe motra, janë vërtetim i një zemre të coptuar. Dhe nëse kujtojmë se Perëndia banon në zemrat e njerëzve që kanë zemrën të coptuar dhe frymë të përulur, është shumë bukur që njeriu i Perëndis pra të qajë në praninë e Perëndis. Për këtë arsye, kur të mos hezitojmë që të qajmë në praninë e Perëndis. Dhe them shumë herë, shumë janë shkaqet që mund të qajmë, themi shpesh herë për nga prania e Perëndis mund të qajmë dhe nga dashuria e Perëndis. Qajmë me lot gëzimi dhe lot falenderimi tek Perëndia, qajmë me të vërtet kur qanë shpirti jonë për njëri i cili humbet në këtë jetë, sepse nuk është penduar, dhe është shumë bukur vëllezër dhe motra të qajmë për njërez që kanë nevoj, ku janë të vdekur, sepse të vdekur me vdekin frumërore, ku shpirti tyre është ndarë nga Krishti. Të mbajmë zi pra, por dhe të qajmë kur largohet njeriu i tillë, për shumë arsye të qajmë. Sikur se kur u nda Timoteu, sepse nuk do ta shikonte më kur atë që e donte apostullin Paul, pra ku ecën së bashku për shumë vite. Por kujton në mendjen e ti lotët e Timoteot, sikur se i kujton, por edhe për besimin pa hipokrizi. Ja, shikojeni pra çfarë fjalët përdor. Besimin pa hipokrizi që banonte në te. Besimi nuk ishte shkonte apo vinte. Tani besoj më vonë, nuk besoj më vonë, do të besoj, jo vëllezër dhe motra. Besimi i Perëndis është e nevojshme që të banojë në ne, të jetë i përhershëm, sepse nëpërmjet besimit u shpëtuam, nëpërmjet besimit vazhdojmë të shpëtohemi, dhe kur besimi jon ka dhe vepra, atëherë me të vërtet jo vetëm që jemi të drejt si pas hirit për para Perëndis, por edhe vërtetohet drejtësia jon për para të gjitha fuqivet, se Perëndia edhe na shpëtoi, edhe na shfaqsoi, edhe vazhdon që të jetë brenda në ne dhe ne në te. Për këtë arsye, vëllezër dhe motra të dashur, një karakteristikë bazë që thot apostulli Paul për veten e tij dëshmon dhe thot: "Së pari betejën e mirë e luftova, rrugën time e mbarova së dyti dhe e treta besimin e mirë mbajta." Pra është betejë e djallit që të prish besimin tënd. Bën luftë të prish besimin tënd. Nëse të prish besimin, atëherë i humbet të gjitha. Për këtë arsye dhe Perëndia vjen dhe bën një hir të veçantë. Jashtë besimit, ku është, sikur se tham, shkaku i shpëtimit tonë është besimi, që të na ndihmoj të vijë besimi dhe të banojë në ne, na jep një armë të veçantë, na jep shpresën në Krishtin. Kur shpresa jon është Krishti, atëherë është sigurt se besimi do të vijë dhe forca besimit do të qëndrojë në ne. Ajo që është shumë e rëndësishme është të mos humbasim shpresën tonë. Besimi shpesh herë do të ndjehemi se humbasim mbase, por shpresin të mos e humbasim kurrë. Sepse Krishti është shpresa jon. Amen, vëllezër dhe motra. Krishti është shpresa jon. Në të gjitha është Krishti shpresa jon. Në jetën ton, në familjen ton, në fëmijët ton, në veprën ton, në jetën e përjetshme, nuk kemi shpresë tjetër. Është shpresa jon, është guximi jon, është ai ku mund ta prekim, të lëm e barrat tona tek ai. Mëkatet tona tek ai, pikëllimet tona, vetëm tek ai mund t'i lëm. Dhe vëllezër dhe motra, kur njeriu shpreson në Zotin,
është shumë serioze të humbim shpresën tonë kur ta largojmë shikimin nga Krishti dhe ta drejtojmë dikun tjetër. Do më thënë shpresoj tek Krishti, por shpresoj edhe tek një njëri i fort, ose shpresoj edhe tek një vëlla, ose shpresoj dikun tjetër. Jo vëllezër dhe motra, kjo është një kurth. Nuk shpresojmë as tek njeriu, as tek njeriu i mirë, as tek njeriu i keq, as tek njeriu i madh, po as tek njeriu i vogël, as tek besimtari, as tek jo besimtari. Por shpresa jonë është vetëm një, Jezu Krishti dhe ky i krijuar. Amen vëllezër dhe motra. Dhe kur shpresa jonë është me të vërtet e drejtuar vetëm tek ai, atëherë vjen Perëndia dhe mbush zemrën tonë dhe na jep besim të Perëndisë. Dhe kur të kemi besim të Perëndisë, çfarë do që të kërkojmë, marrim. Por nuk mjafton vetëm kjo. Pas besimit vjen edhe ajo marrëdhënia e veçantë e Perëndisë me njeriu, ku është dashuria. Dhe dashuria nuk është rezultat i mirësisë tonë dhe as lufta që bëjmë ne. Dashuria është rezultat i forcës së frymës të shenjtë që është dhënë në ne. Se vetëm dashuria e Perëndisë është dhënë në zemrat tona nëpërmjet frymës të shenjtë. Këtu pra vazhdojmë nga shpresa, përparojmë nëpërmjet besimit dhe Perëndia vjen dhe përmbush zemrën tonë me dashuri dhe bëhemi në këtë mënyrë bëhemi të mbushur me besim, me dashuri dhe me forcë. Ku është shumë e rëndësishme. Jam i bindur, thot apostulli Paul, dhe këtu të kemi pak kujdes, sepse fillimisht besimi i Krishtit banonte tek gjyshja e tij, tek një grua. Por është shkruar, beso ti dhe do të shpëtohesh ti dhe familja jote. Këto mos të harrojmë kurrë. Unë në moshën kam 33 vjet në Krishtin. Gjatë gjithë kësaj kohet nuk kam parë njëri të qëndroj në besim dhe të mos ketë shpëtuar Perëndia, qoftë edhe në momentin e fundit, të gjithë të afërmit e tij. Shpëtoi të farefisin e gruas time dhe mundësisht me mënyrë të mrekullueshme, nënën time, babain tim. Dhe shpresoj tani se do të shpëtoj edhe vëllezrit ton dhe motrat tona dhe të gjithë farafisin ton. Veçanarisht në këto kohët e fundit, në ditët e fundit, ku të gjithë vetë ne, në qoftë se do të jemi dhe të qëndrojmë shërptor dhe shërptore, do të na përdor së të dërguar që të sjellim në kish e them përsëri. Dhe kështu mbi shërptorët dhe shërptoret e mia do të jap frymën time dhe do të profetizojnë nëpërmjet frymës të shenjtë. Dhe të gjithë shërptorët dhe shërptoret do t'i dërgoj që të sillin fryt. Nga sheshet, nga arat, nga gardhet, nga rrugët, nga vendet e thata të sillin njerëz sepse duhet të mbushet shtëpia e Perëndisë. Atëherë pra vëllezër dhe motra të dashur, kjo do të bëhet, sepse është fjalë e Perëndisë, as kërkush atë që ka thënë Perëndia nuk mundet ta pengoj. Djalli është imposhtur sepse i coptoi kokën Krishtin në kryq të Golgotës. Kemi pushtet pra në emër të Jezu Krishtit dhe nëpërmjet frymës të shenjtë që të lidhim djallin dhe Jezu Krishti ta lidh Satanin dhe të çliroj akoma edhe ato që me të drejtë janë në skllavërinë e djallit. Këto përjetojmë dhe këto do të përjetojmë gjithnjë dhe më tepër në ditët e fundit. Gjysha Loide pra, e bija Euniki dhe i biri Timoteu, gjithë familja pra, tre brez. Dhe mundësisht gjithë familja në shërbes të Zotit. Dhe jam i bindur, thot apostulli Paul, se ky besim banon edhe tek ti Timote. Ma ekziston mundësia të mos ekzistoj tek tjetri? Ekziston. Tek një besimtar të mos qëndroj besimi? Sigurisht që ekziston mundësia. Do ta shohim më poshtë. Për këtë shkak thot apostulli Paul tek Timoteut, i thot se të kujtoj
se duhet ta zgjosh dhuntin e Perëndis që është në ty me anë të vënjes së duarve të mia. Është e nevojshme që të rimëkëmbësh të gjitha sa të ka dhënë Perëndia. Gjithçka që të ka besuar Krishti, çfarë do të thotë të zgjosh? Mund të shuhet në ty, por ka nevojë përsëri për zjarr. Keni parë o gjakun? Digjen drut dhe bie flaka. Dhe çfarë bëjnë njerëzit e mençur? Sillin drut të tjera e fusin brenda dhe merr përsëri zjarri. Të njëjtën gjë don edhe Perëndia për të gjithë ne. Atëherë pali për Timoteun, kurse për të gjithë ne sot Jezu Krishti. Çfarëdo që të ka dhënë? Çfarë të ka dhënë? Rilindjen. Çfarë të ka dhënë? Faljen e mëkateve. Çfarë të ka dhënë? Frymën e shejt. Çfarë të ka dhënë? Veprë për të bërë. Të ka dhënë dhuntit. Çfarë të ka dhënë Zoti? Sepse na ka dhënë shumë gjëra. Ajo që është e nevojshme është që ne ta zgjojmë atë që na ka dhënë Zoti. Dhe si bëhet zgjimi? Vetëm me një mënyrë, duke u përmbushur me frymën e shenjtë. Nuk ka mënyrë tjetër që të rimëkëmbet ajo që na ka dhënë Zoti. Sigurisht duke studiuar fjalën e Perëndis, sigurisht duke u lutur, por gjithmonë duke u përmbushur me frymën e shenjtë. Kur njeriu nuk përmbushet me frymën e shenjtë, atëherë vjen dhe shuhet të gjitha sa i ka dhënë Perëndia, humbet forca, humbasin të gjitha. Pra mos ta lëm pas dore që të përmbushemi gjithmonë me frymën e shenjtë. Ju lutemi veçanarisht për këtë gjë. Mos harro të përmbushesh me frymën e shenjtë në çfarëdo lloj rasti që mund të gjesh. Në shtëpinë tënde, në makinën tënde, në rrugë, në kishë, çfarë do të thotë të përmbushesh me frymën e shenjtë? Do të thotë se vjen forca e frymës së shenjtë. Fryma e shenjtë ndërmjetëson për ty në atë moment dhe duke folur gjurat të panjohura ndërton vetën tënde. Duhet pra që të rimëkëmbesh, të zgjosh të gjitha sa të ka dhënë Zoti në ty, qoftë dhuntin e frymës së shenjtë, qoftë shërbes, qoftë vepra, qoftë punë, çfarë do të ketë dhënë Perëndia, është e nevojshme dhe është detyrim akoma që të rimëkëmbet ajo që na ka dhënë Zoti, sepse i Krishteri duhet të përparoj duke u shtuar dhe duke ecur për sëmbarit. Dhe si shuhet? E shpjegon tek paragrafi 7, sepse Perëndia nuk na ka dhënë frymë frike. Kjo është një arsye bazë që të shuhet fryma e shenjtë kur bie njeriu, kur ka frikë. Ndërsa Krishti thot, mos ki frikë, sepse kur humbet besimin, vjen frika. Por si vjen pra prezenca, vjen me anë të përmbushjes me frymën e shenjtë. Përse? Sepse fryma e shenjtë që na ka dhënë Krishti nuk është frymë friket. Nuk ka Krishteri frymë friket, nuk ka frikë, nuk ka frikë asgjë, as kërkend dhe kur. Ka frikë vetëm Perëndin. Asgjë tjetër përveç Perëndis nuk ka frikë. Për këtë arsye, vëllezër dhe motra të dashur, ju lutem, mos shprehni fjalë friket që janë fjalë pa besimit. Por keni fjalë besimit, sepse fryma e shenjtë banon në ne. Është frymë forcët, nuk është frymë friket. Pra së pari është frymë forcët. E din çfarë do të thotë të kesh forcë qiellore, forcë nga qielli, ngushëlluesi të banojë në ty dhe ti të kesh frikë, këtë kesh frikë. Njeriu, botën, djallin, demonet, mos u bëft kjo, të mposhtër janë të gjithë këto. Nuk kemi frikë asgjë, sepse fryma që na ka dhënë Krishti është frymë forcët. Ja, unë u jap pushtet të gjithëve të ju që të shkelni mbi gjarpërin, mbi hakrepa dhe mbi gjithë forcën e armikut dhe as kërkush të mos mundet t'ju bëj keq. Amen, vëllezër dhe motra. Nuk kemi frikë pra. Vetëm Perëndin kemi frikë. Dhe si shprehet frika e Perëndis, që të jemi plotësisht dhe në gjithçka të mbindur në fjalën e Perëndis dhe në zërin e frymës së shenjtë. Si mund të shuhet dhuntia që të është dhënë?
Mund të shuhet nga frika. Nëse ke frikë, atëherë s'bën dot asgjë. Nuk mund të bashkëpunoj me ty Krishti. Me një frikacak. Për këtë arsye nuk na ka dhënë frym friket, por na ka dhënë frym forcet e para, dhe e dyta, frym dashuriet. Dashuria për kryer e largon frikën. Dashuria është vetë Perëndia dhe Perëndia do të banojë në ne dhe ne do të banojmë në Perëndin. Dhe nga kjo jemi të sigurt se Perëndia banon në ne nga fryma e shenjtë që dhuroi Perëndia dhe banon në ne, sepse Perëndia është Trinitet, i ngjashëm dhe i pandar. Këtu banon ngushëlluesi, kur banon ngushëlluesi banon edhe Ati edhe Biri, dhe kështu jemi tempull i Perëndis, jemi tempull i Trinitetit Perëndi, pra mos ki frik as pak, sepse nëse ke frik, vjen dhe shuhet, të gjitha sa të ka dhenë Perëndia, paksohet, zvoglohet, pra kështu që kemi frym forcet, frym dashuriet dhe frym urtësijet. Do më thënë kemi urtësi, urtësi do të thotë dituri, dhe fillimi dituris është frika e Perëndis. Nga ku fillon dituria jon? Fillon nga frika e Perëndis. Tha njëriu i pa mend në mendjen e ti se nuk ka Perëndi, tha, nuk ka frikë për Perëndin. Dhe për këtë arsye thotë, pra nga se s'ka frikën e Perëndis, thotë nuk ka Perëndi. Kurse i mençuri thotë, o atë, në emër të Krishtit të dua. Bukur nuk është kjo. O atë të dua. Dhe të them dhe diçka ku tek disa nuk i pëlqen, për mua më pëlqen shumë. Ati im të dua shumë. Do më thënë është ajo marrëdhënia e butë që dua të kem me atin tim. Është baba im, ati im qëllor. Aleluja, vëllezër dhe motra, e? Frym forcët, frym dashuriet dhe frym mençuriet. Kemi mençurin e Perëndis, sepse fryma e shenjtë është frym mençuriet, frym dituriet, frym këshillet, që të duam vullnetin e tij. Përse dhe kur e duam vullnetin e tij? Që të kemi frymën e këshillës dhe të forcës, kur ti bindemi në të gjitha, atëherë vjen Perëndia dhe vepron në ne edhe vullnetin e tij, e vepron në ne edhe bën veprën e tij në ne. Pra kemi frym këshillet dhe frym forcet. E aty dhe tutje vjen edhe zbulesa pastaj, frym ndershmëriet dhe njohuriet. Dhe veçanërisht të kemi frikën e Perëndis. Ky është i Krishteri. Ky është i Krishteri i cili ka frymën e Krishtit. Sepse kush nuk ka frymën e Krishtit nuk është i tij. Mos të tallim edhe veten kot. Fryma e Krishtit vazhdon nga vullneti i Krishtit. Ku në trajt Perëndie duke qenë, nuk mendoj që të mbahi fort, që të jetë një me Perëndin, dhe të jetë rëmbim që të jetë një me Perëndin, për çfarë bëri? E zbrazi veten e tij nga lavdia e tij, jo nga perëndishmëria e tij. Si e boshatisi veten e tij? Dhe ti si do ta boshatisësh veten tënde nga lavdia jote? Duke marrë trajt shërbëtori. Kështu boshatiset vetja. Për këtë arsye, çfarë tha Krishti? Mbi shërbëtorët e mi dhe mbi shërbëtorët e mia do të jap frymën time. Çfarë do të thotë se mori trajt shërbëtori? Jemi bitë të Perëndis. Jemi mbretër dhe priftër të shumë të lartit Perëndis, sipas hirit. Jo se është dikush i denj nga ne, të ne qetë ndrysh kur jemi të gjithë. Por marrim sikur se Krishti trajt shërbëtori, sepse nuk është i pa drejt Perëndia që të harroj edhe veprën tuaj, edhe mundin e dashurisë tuaj, sikur se u shërbyet si shërbyes, i shërbyet dhe do të vazhdoni të shërbeni vëllezërve tuaj. Atëherë pra sikur se Krishti, marrim edhe ne trajt shërbëtori, bëhemi të ngjashëm me njerëzit, nuk kemi as një gjë ndryshe nga njerëzit e tjerë të botës. Të gjithë të njëjtat gjëra pësojmë. Dhe duke u gjendur si njerëz, Krishti na mësoi se pari ai e përuli veten e tij, jo në trajt përulje jet, por duke u bindur deri në fund. Ky është përulja. Të bindesh deri në fund. Bindja në fjalën e Perëndis. Kjo do të thotë shërbëtor. Punëtor, cili është shërbëtori
do të thot kemi Zot, nuk bëjmë që të duam apo qëfar të mendojmë, por kemi Zot, a ke Zot, ke Jezu Krishtin dhe këtë të kryqëzuar. Kemi Zot dhe për ulja jon është se ne nuk vendosim ne për vetën tonë. Duke ditur me siguri, sikur se na informon fjala Perëndis, se mendimet e mia nuk janë sipas mendimeve tuaja. Pra mendimet e Perëndis me mendimet e njerëzve. Ajo që duam ne nuk është e mundshme që të dojë Perëndia. Atë që mendojmë ne është e pamundshme që ta mendojë edhe Perëndia. Për këtë arsye çfarë bëjmë? E mohojmë veten tonë, mohojmë mendimet tona. Mendojmë mohojmë vullnetin tonë dhe kërkojmë vullnetin e Perëndis që është i mirë dhe i përkryer. Dhe si do të vijë vullneti i Perëndis në jetën tonë? Vullneti i mirë dhe i përkryer. Njohuria e vullnetit të Perëndis, si do të vijë? Me një mënyrë, duke i parashtruar trupat tuaj flijim të gjallë, të shenjtë dhe të pëlqyer tek Perëndia, dhe ky do të jetë adhurimi juaj logjik. Do më thënë, trupin tim duhet që ta parashtroj për para Perëndis flijim, e ofroj flijim, mohoj vetën time, marr kryqin, nuk bëj që të dua, nuk bëj atë që me pëlqen, nuk them që të dua apo të them çfarë me pëlqen, por ajo që më intereson është vetën ungjilli i Jezu Krishtit. Rezultati, adhuroj me adhurim logjik Perëndin dhe Perëndia më shfaq vullnetin e ti të mirë dhe të përkryer. Më jep zbules, sikur se tham, për vullnetin e ti, më jep pastaj edhe forcë që të mundem tja ta realizoj atë, dhe më jep edhe këshillën që të dua ta bëj. Falenderojmë Perëndin. Jeta jonë është një mrekulli, vëllezër dhe motra. Nëse mendojmë ku është e vërtet e plot se pa Krishtin nuk mund bëjmë asgjë, atëherë kemi për të kuptuar se derisa pa Krishtin nuk mund bëjmë asgjë, por në të vërtetën bëjmë shumë gjëra, atëherë kjo është një hir i Perëndis. Është një mrekulli, është një madhështi. As të gjunjëzohesh nuk mundesh, as gjakun e Krishtit nuk mund të therrasësh, as lavdi nuk mund t'i thuash Perëndis. As në kish nuk mundesh të vish. As që të besosh nuk mundesh, as të lutesh nuk mundesh, as gjë nuk mundesh. Por, me anë të Jezu Krishtit, me anë të frymës të shenjtë, të gjitha mundemi, thot apostulli Paul. Të gjitha mundemi. Si? Në përmjet ati që me ben, pra të tjari, pra në përmjet Jezu Krishtit. Jeta jonë, pra, është një mrekulli, vëllezër dhe motra, është madhështi, mrekulli, që sot jemi këtu, është një mrekulli, Krishti të ka sjellur, nuk mund të vije, Krishti na solli dhe Krishti do të vazhdojë të na sjellë. Për këtë arsye e falenderojmë Perëndin. Çfarë të themi? Çfarë të themi tjetër? Lavdi o Zot, të dua o Zot, të falenderoj për gruan time, për fëmijët e mi, për vëllezërit, për motrat, për jetën time, për Krishtin, për të gjitha të falenderoj. Aleluja. Dhe jemi dhe të gëzuar. Por ky gëzim nuk është i joni. Ky gëzim vjen nga Perëndia në ne. Dhe gëzimi që kemi, sepse mbretëria e Perëndis nuk është të hamë dhe të pimë, por është drejtësi nga Perëndia, është paqe nga Perëndia dhe gëzim përsëri nga Perëndia. Gëzim nëpërmjet frymës të shenjtë. Forca jonë, pra, është gëzimi i Zotit. Atëherë, pra, kemi forcë, sepse nuk na ka dhënë frymë friket, që të mos mundemi që ta rimëkëmbim të gjitha sa na ka dhënë Zoti, na jep dhe të vazhdoj të na jap, por kemi frym forcët, sikur se tham, dashuri dhe frym të mençuriet, por përveç frikës që pengon rimëkëmbjen ton, është edhe diçka tjetër që është shumë serioze. Mos ki turp, pra, të dëshmosh Zotin ton, Jezu Krisht, as mua të mos ke frikë të më dëshmosh se jam i bërgosur. Mos të vinje turp, një gjë habiqme kjo, vëllazër dhe motra. Nuk kanë turp njerëzit për mëkatet e tyre dhe kanë turp për Krishtin. Dhe të mos themi, edhe unë për Krishtin, kur besova fillimisht, ku shkon
Haja fjalet e mia, të bëni xhiro, thosha. Më vinte të turp për Krishtin pra. Ma përse të kemi turp? Ç'është kjo gjë? Kam turp të them se shkoj në kish. Kam turp të them se jam i Krishtit. Nëse ke turp për Krishtin, për Ungjillin, për kishën, për vëllezrit e tu, atëherë nuk ke forcë. Nuk mund të rimëkëmbësh, nuk mund të përparosh. Mos ki turp të dëshmosh Jezu Krishtin. Amen, vëllezër dhe motra. Mos ki turp në punën tënde. Jo që të kesh një guxim të tepërt dhe të bësh i mërzitshëm tek të tjerët. Më kujtohet diçka. Këta e kisha kuptuar një moment në fillim të besimit tim, që të dëshmoj Krishtin. Dhe me tregoj Zoti, më fali, një ender. Mora Biblën dhe ua tregova shumë njerëzve. Dhe vjen Zoti dhe më thot: më tregon fjalën apo tregon veten tënde që çon fjalën time? Kë tregon veten tënde? Ky është rreziku dhe është shumë e hollë kjo temë. Do të thënë tregojmë veten tonë ku predikojmë, ku jemi në kish, ku jemi në Krishtin apo lartësojmë Ungjillin e Jezu Krishtit. Krishtin të regojmë vëllezër dhe motra. Kini kujdes, e dini se sa let mund të mashtrohet njëriu në këte, të tregosh vetën tënde në vend që të tregosh Krishtin. Të tregosh dhuratat e Perëndis, bekimin e Perëndis, në vend që të tregosh dhuruesin, që të mund të ikim këti kurthit të madh një shpëtimi jon. Të di se pa Krishtin nuk mund të bëjmë asgjë, se jemi një zero e përkryer. Asgjë pra. Pa Krishtin nuk mund të bëjmë asgjë. Atëherë çfarë të tregoj veten time? Nëse tregoj diçka nga vetja ime, do të tregoj pislliqet e mia. Për këtë arsye dhe apostulli Paul, që ka kuptuar shumë mirë, tregon një njerëz tjetër. Thotë se unë gëzohem dhe mburrem në vuajtjet e mia, në pikëllimet e mi, në dobësimet e mia, në dobësitë e mia. Por njof një njeri për para 14 vjetësh, i cili shkoj deri në qilin e tret. Ma jeni dy njerë, je dy njerës palë, po jam dy njerës. Të gjithë jemi dy njerës. Një njeriu është njeriu i jashtëm që prishet, dhe njeriu tjetër është njeriu i brendshëm i cili përtërihet çdo ditë. Këtë du të tregoj. Njeriun e jashtëm me pisliqet tona, apo njeriun e brendshëm, atë du të tregoj Perëndia të këtë tjerët. Nuk jemi persona të dyfisht. Një jemi. Nuk jemi, do më thënë, nga këtej mishor dhe nga nga tjetër frëmëror. Një jemi. Për njëriu mishor prishet. Amen, vëllezër dhe motra. Prishet njëriu mishor. Plaket njëriu. Sëmuret. Vuan. Bie. Qohet. Kërse njëriu i brendshëm është ai të cilin Krishti e ripërtërin çdo ditë. Dhe pikëllimi i përkohshëm vepron një lavdi të përjetshme tek gjithë secili që i ndan gjërat. Njeriu i brendshëm është me Krishtin, kurse un jam i pavlerë. Falenderoj Perëndin, pra mos ki turp për Krishtin. Mos ki turp të dëshmosh emrin e Krishtit, por për lavdin e ti të dëshmosh, jo për lavdin tënde. Zotit të na ruaj. Kush jemi ne të ne qetë ndryshkura? Kush është Krishti? Është Zot i Zotërve, është mbret i mbretërve, është bir i Perëndis të gjallë. Amen, vëllezër dhe motra. Dhe unë çfarë jam? Unë nxënës i Krishtit. Një nxënës i pavlerë, por shumë i rëndësishëm për para të gjithë fuqive. Përse jam i rëndësishëm? Sepse emrin tim e ka shkruajtur Perëndia në librin e jetës. Më njohin të gjitha fuqit, qilloret, nëntoksoret. Për toksoret nuk na njohin, nuk e na din, por do të vi momenti që do të na njohin të gjithë me rëmbimin e kishës. Atëherë do të shfaqen cilët ishin bid dhe bijat e Perëndis. E dyta është mos ki turp, as për Krishtin pra, as për kishën dhe as për asë një vëllajt të endin. Kush mburret në burin, në
Zotin letën burret. Nuk mburemi në vetën tonë, për mburemi në Krishtin. Krenaria jon është Krishti. Dhe e treta, por të vuash me të heqësh keq bashkë me mua për ungjillin sipas fuqisë së Perëndisë. Ungjilli i Jezu Krishtit ka vuajtje. Mundesh që këtë vuajtje të largosh larg, të zgjedhësh që të kalosh mirë, por atëherë nuk do të mund të rimëkembesh, të ripërtërihesh. Por mundesh të zgjedhësh të vuash për ungjillin e Perëndisë, e kuptojmë këtë. Dhe do të shohim çfarë të thotë kjo. Zgjedhi vuajtjen për hir të Krishtit me forcën e Perëndisë. Ja kujtoni pak Abrahamin, i cili u quajt, e kemi thënë dhe herë tjera, u quajt biri i bijes Mojsiu, biri i bijes së faraonit, por shumë serioze kjo. Kur u rrit, e mohoi të quhet me biri i vajzës së faraonit, sepse më mirë tha të vuaj, ja pra për vuajtje, të vuaj me popullin tim, me popullin e Perëndisë, sesa të kem një shijim të përkohshëm të mëkatit. Këtë duam. Të vuajm. Pra vuajm me ungjillin, por nga që nuk mundesh vetëm, do të vuash me forcën e Perëndisë. Cila është fuqia e Perëndisë? Është ungjilli i Jezu Krishtit. Kusha forca Perëndisë? Forca frymës të shenjtë. Pra me fjalën e Perëndisë dhe me forcën e frymës të shenjtë mund që të vuash për ungjillin e Jezu Krishtit. Me forcën e Perëndisë që na shpëtoi dhe na thirri me një thirrje të shenjtë, jo sipas veprave tona, por sipas qëllimit të Tij dhe sipas hirit që na u dha në Krishtin Jezus përpara fillimit të kohëvet. Na shpëtoi pra Perëndia. Nuk u shpëtuam nga vetja jonë, sigurisht që jo. Nuk na shpëtoi ndonjë tjetër, sigurisht që jo. Vetëm Perëndia shpëton, vëllazër dhe motra, por shpëton nëpërmjet Jezu Krishtit dhe frymës të shenjtë. Na rilindi me fjalën e Tij nëpërmjet frymës të shenjtë. Na shpëtoi Perëndia, pra keni jepni pa kujdes kësaj. Dhe na thirri, nuk na shpëtoi dhe na la, por këtu tani është përparimi dhe ecja të Krishterit. Na shpëtoi dhe na thirri me një thirrje të shenjtë që të ndjekim Krishtin. Për këtë arsye, dhe kur të na shpëtoi Perëndia, na merr Krishti dhe na vendos në kishën e Tij. Dhe kur të na vendos në kishën e Tij, na thot: "Tani kush don të më ndjek mua?" Kjo është thirrja e shenjtë. Kush don të më ndjek mua, duhet të mohoj veten e Tij, të marr çdo ditë kryqin e Tij në korrizë dhe të më ndjek mua. Thirrja e shenjtë është kjo. Me një thirrje të shenjtë dhe mundësisht jo sipas veprave tona. Por dhe këtu vëllezër dhe motra është ajo mrekullia e madhe. Por sipas qëllimit të Tij, sipas hirit që na u dha nëpërmjet Jezu Krishtit, kur përpara fillimit të kohëve. Na shpëtoi, na dha thirrje të shenjtë përpara kohrave. Përpara fillimit të kohrave. Tani çfarë u bë me rilindjen? Tani u shfaq në ne shpëtimi. Do më thënë, të gjithë sa i ka paranjohur Perëndia atëherë, përpara fillimit të kohëve, përpara se të fillonte të numërohte koha, ato që i paranjohu edhe i paracaktoi që të jenë të ngjashëm me figurën e Krishtit, që përpara fillimit të kohëve. Ka paranjohur se do të pranojmë, e ka paranjohur këtë, se do ta pranojmë Krishtin dhe na ka përcaktuar që të ngjajmë Krishtit. Dhe të gjithë sa i ka përcaktuar, këto edhe i ka thirrur me thirrjen e shenjtë, kur përpara fillimit të kohëve. Dhe të gjithë sa i thirri edhe i shfaqsoi, kur përpara fillimit të kohëve. Na ka shfaqsuar. Dhe të gjithë sa i shfaqsoi edhe i lavdëroi, kur përpara fillimit të kohëve. Për këtë arsye në letrën e apostullit Paul drejtuar Efesianëve thot diçka që është shumë e rëndësishme. Bekuar Perëndia dhe ati Zotit tonë Jezu Krisht,
që na bekon ne me çdo bekim frymëror nga qielli nëpërmjet Jezu Krishtit, dëgjoni që thot këtu. Sikurse na zgjodhi ne nëpërmjet Jezu Krishtit përpara themelimit të botës, që të jemi të shenjtë, të papërlyer përpara tij në dashuri. Sikurse na ka paracaktuar që të birësohemi, pra me rrëmbimin e kishës, të birësohemi në veten e tij, me anë të Jezu Krishtit, si pas pëlqimit të vullnetit të tij. Ta themi pak më thjesht. Perëndia, për çdo njeri, nga që në Perëndin nuk ka të kaluar të tanishme apo të ardhme, por të gjitha janë një e tanishme e përjetëshme. Ka paranjohur pra Perëndia, e din. Asgjë nuk është e panjohur në te. E din se Timoteo do të dëgjoj gjyshen e ti Loidhen, nënën e ti Evnikin, do të pranoj Krishtin, do të banoj Krishtin në te, dhe do të qëndroj deri në fund me Krishtin. I din të gjitha, dhe atë që e din për Timoteun, nga që e din, çfarë bën? E zgjodhi me një thirrje të shenjtë, shkruajti emrin e tij në librin e jetës, bashk flet me te, e mëson, e drejton, dhe ai me të vërtet, si pas paranjohjes që ka paranjohur Perëndia, ndjek Krishtin. Është dele e kopesë të tij. Të tjerët, cilët janë të tjerët? Të tjerët që i ka paranjohur Perëndia, ose ato të cilët kur s'kan për ta pranuar Krishtin, ose pasi ta pranojnë, që ta them pak më thjesht, sikur se e thot fjala Perëndisë dhe le të marr 5 minuta akoma, ose është tokë e shkelur dhe nuk mund të mbijë fjala Perëndisë në të, ose është tokë me gur ku del zën pra bima në te, për thahet pastaj, ose është me ferra, ku merrjet bima për nuk jep dot fryt. Ose është tokë mirë në fund, e cila zën rrenjët dhe jep fryt, dhe fryt që mbetet, shumë fryt. Është në, është e dhen në dëshirën tonë që të qëndrojmë deri në fund, sikur se thotë Krishtit, kush këmbgul deri në fund do të shpëtohet. Dhe kjo është drejtësia e Perëndis. Don që të gjithë njerëzit të shpëtohen. Perëndia don që të gjithë njerëzit të shpëtohet dhe të për të gjithë njerëzit dërgoj Krishtin. Për të gjithë njerëzit vdiq Krishti. Për gjithë njerëzit u ringjall Krishti. Për të gjithë njerëzit lutet Krishti sot. Për të gjithë njerëzit ka dërguar ungjillin e tij, ku është forca e Perëndis që shpëton, por shpëton vetëm ato që e besojnë. Ne pra, jo vetëm që besojmë, por është edhe më rëndësishme nga të gjitha, se Krishti mësoi në kohën që ishte këtu si njeri, nga të gjitha sa pësoi, dhe nga se pësoi shumë gjera, u bë i përkryer dhe shkak shpëtimit të përjetshëm, përke? Për ato që i binden. Që i bindin fjales e Perëndis. Atëherë pra, fali, nuk do të futet në mbretrin e qilit kush thot Zot o Zot, por do të futet në mbretrin e qilit ai që bën vullnetin e Perëndis, ai pra që bindet. Nuk do në pra dëgjues dhe harraq, por do në berës të fjales e Perëndis. Dhe ato do të shkojnë. Zotit të nadejnësoj të gjithvet, përse e dinte, nuk do të thot se i ka përcaktuar, se e din Perëndia do të thotë se e din, por nga ne mvaret që të vazhdojmë duke të këmbgulur deri në fund, të luftojmë në betejën e mirë, të ecim në rrugën që Krishti ka përgatitur për ne dhe të mirëmbajmë besimin tonë në emër të Jezu Krishtit. Amen.